Edhe me çmimin që mund të rrim në shi sot, pa plasmas. Kështu që letë vinë të më marrin prapë, të më rrajnë, nuk ka problem. Këta kanë 10.000 policë, janë më të fortë se unë. Ajo që kam unë dorë është një karrige, një çadër, më falë, ka që kam në dorë, një karrige, një çadër edhe do rri këtu. Si një dëshmi nda një shoqërie që po i nështrohet një frikacaku. Edi Rama është frikacak. Se fshihet pas uniformës policisë së shtetit për të dhunuar njerëz të lirë. Njerëz që nuk i kanë vjedh kësaj republike. Dhe e bën dhunën për të mbrojtur hajdutërinë e vet. Kështu që unë si Adriatik sot i kam dërguar policisë prap njoftim që do vi këtu. Ka kthyer përgjigje, nuk lejohet se pengon qarkuimin. Ja qarkuimin kush atje, ecën, vazhdon. Edhe në trotuar kalojnë njerëzit. I bëjmë dije qytetarëve që sipas vendimit të gjykatës kushtetuese të vitit 2021, dhe ju jeni gazetar mund ta verifikoni, nuk kërkohet më leje për të bërë protesta. Nuk ka nevojë për leje, mjafton të njoftohet. Të thuhet që në këtë datë, në këtë orë do zgjas kaq, do bëj kaq. Unë e kam njoftuar. I kam njoftuar që sot prap do vi këtu.